mendoj se nuk duhet të ketë dhe shpresoj se nuk do të ketë. Për arsye se nuk ka nevojë për një gjë të tillë, është fillimi i mandatit. Mendoni se duhet fokusohen në Fokusi duhet të jetë në zbatimin e detyrave të shtëpisë. Fokusi duhet të jetë në zbatimin e programit qeveritar dhe fokusi do të jetë në përmirësimin e gabimeve të qeverisë së kaluar. Flas të qeverisë së Nikola Gruevskit, që ka gabime dhe dëme shumë të mëdha, andaj kjo qeveri së paku e fundit në radhitjen është të mirret me vetveten. Rikomponimet, rikonstruimet është e marrë me vetveten. Dhe unë mendoj se kjo nuk duhet të ndodhë dhe nuk do të ndodhë, por mund të ndodhë vetëm diçka, sa i takon kësaj, dhe besoj se do ndodhë që të rritet shumica parlamentare. Shumica parlamentare dhe atë pikrisht ka partia të vogla, të cilët janë pjesë opozitës, të cilët kemi informata se kërkojnë momentin më adekuat nga një deputet, nga dy deputet që të bashkohen ose të përkrajnë politikat e qeverisë, dhe mendoj se ajo do të jetë mirë për stabilitetin dhe për numrat në kuvend, për arsye se për çdo votë është shumë e rëndësishme dhe çdo ligj duhet kaluar miratuar, dhe e dimi se shumica parlamentare për momentin është shumë e ngushtë. Ashtu që vetëm ajo shpresoj të ndodhë dhe besoj të ndodhë. Rikomponime tjera nuk duhet të ketë dhe besoj se nuk duhet të ketë.